Banorët e fshatit Gurëbardhë të rrethit të Korçës flenë me frikën e vjedhjes së banesave të tyre. Vetëm gjatë këtij muaji janë regjistruar mbi 13 raste vjedhjesh, duke krijuar pasiguri të vazhdueshme. Banorët kanë filluar të mbajnë armë dhe të vendosin kamera sigurie nëpër shtëpi. Emigrimi i shumë prej familjeve në Korçë dhe pozicioni gjeografik favorizojnë vjedhjesit. Fshati i Gurëbardhë, i ndodhur vetëm 15 km larg Korçës, është ai që telefonon më shumë në numrin e urgjencës së policisë së këtij qyteti. Kanë hyrë, në disa familje kanë vjedhur, në disa familje kanë shkatruar shumë gjëra, dy herë, ç'të të them, edhe për momentin nuk kanë marrë në shtëpi, por ndërsa të tjerat kanë marrë televizor me ngjyra, të mëdha nga këto plazmat, përderisa është lejuar arma, çiftja do mbaj. Edhe mund të përdoret në momentet e çande, mund të prishet edhe në momentin logjikës, edhe mund të ta përdoret armë. Dy banesa më kanë vjedhur, të djalit e të nipit. Kur ka ndodhur kjo? Po ka një dy javë. Vjedhje ka sa duash, po thoj se një natë po, një natë jo. Me frikë flem, qa të bësh, të dalësh jashtë ajo të vretë. Vetëm ditët e fundit, brenda një nate në këtë fshat, janë vjedhur disa shtëpi dhe janë përvetësuar orendit të ndryshme si edhe janë shkatruar dyre dritare. Në asë një rast, policia e Korçës nuk ka arritur në zbulimin autorve.